Jemi duke mirë pritur telefonatën e radhës për të folur në lidhje me temën e ditës. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, me duke të nëna të ja. Mirë mëngjes, zonjë. Ta shti, kur ben një faj për urë televizorin unë, kur ben një faj, del në gjyqë dhe gjyqtari, heton e të usia, prokuroria, gjyqtari e gjykon. Si mund të gjykojnë Spiropali, neve Spiropali, Spiropali si i thonë atëme, si i quenë? Elisa Spiropali. Elisa, po, një Elisa. Elisa, ta shi futi kemët. Po, ajo s'ka futur kemët akoma në punë. A i tjetëri ngriti kemët mi të volinë. Ta shi faj nuk e ka asë Nikola, asë Elisa. Ti shi ka burët, ki po tundi këmbarët e zilet po bëjmë nga 30 e ca vjetë aty, edhe i ka dhe flakën edhe gomat e tera po po dhe zoti flakën po i dhe. Ta shi, unë i uroj suksesa saj, dhe në qose ka bërë në një gabim të rivaroj, të silet mirë të majtë e djatë, në trup njeri u ka dy duar të majtë dhe djata njera lamë tjetërën dhe të dyar lamë fytyrën, kemi dy synë vazi i majtë i djatit të shikoj një loj, Shqipëria të bëhet e si për para, nuk do në baje vetë me plajin dhe ajo është një pasurie madhe e detit edhe edhe plajji si i thonë juven. Thoma me të bështën e nësë përmë vjenë të një turizmi. Shiu vjen nga qelli, bjen në tokë dhe derë në lumë, dhe lumi në derë dhe detis nga petë kur. Sepse, e shqarkullimi. Pra ndaj, mos e në lumi në derë nga lumi në derë, po va ditë tokat të lullëzoj Shqipëria. Të përshëndes nëna, Shqiponja, profete dhe shqintore. Falim derit, zojmë falim derit për telefonatën.